Alvisa Shahri ka publikuar ditën e sotme në profilin e saj në Instagram një kolazh me foto të modifikuara të edituara nga fansat e saj. Më pëlqen të kujtoj vetëm momentet e bukura, kaq mbi shkrimi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Që Alvisa ka publikuar në setin e fotove. Ato duket që janë foto nga emisioni i dashurisë, ku edhe Alvisa u bë mjaft e njohur për publikun. Madje ka një numër shumë të madh fansash të cilët e ndjekin dhe përkrahin, duke anashkaluar kështu çdo gjë që ka kaluar në emision, përplasjet me Brunon apo debatin e fortë me Hysenin apo dashurinë e krijuar dhe të lënë përgjysëm me bashkimin. Alvisa, siç duket, e ka marrë malli të rikthehet në programin e dashurisë dhe shpresojmë shumë që të rikthehet.